shpejtësis apo janë të qëllimshme, një vlerësim do të bëhet në fund të procesit, atëherë kur do të merret edhe vendimi, Oljana, nëse do të ketë rinumërim apo ripërsëritje të gjithë procesit të votimit në qarkun e Berati. Deri më tani vendimi është dhënë vetëm për qarkun e Gjirokastrës, ku janë rrëzuar të gjitha pretendimet e Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për integrim, ndërkohë ky është qarku i dytë që është marrë në shqyrtim nga KAS, pikërisht nga 9 qarqet për të cilat ka pasur kërkesa ankimore, kryesisht nga Partia Demokratike, e cila ka sjell më së shumti dosje ku pretendon se ka prova mbi të gjitha pretendimet që ka për tjetërsim dhe manipulim votash nga ana e Partisë Socialiste. Po, Oljana. Ndërkohë pas Beratit, cili do të jetë edhe objektivi i diskutimeve dhe shqyrtimeve që do të ketë Komisioni Ankesave dhe Sankcioneve? Ende nuk është përcaktuar se cili do të jetë prej qarqeve, por dua të theksoj se mes qarqeve të cilat për të cilat ka një proces ankimimi, përfshihet edhe qarku i Tiranës, Elbasanit dhe Durrësit që cilësohen dhe tre qarqet më të mëdha për nga numri i mandateve që ato prodhojnë. Në fakt Lëvizja Socialiste për Integrim ka pasur më specifikisht ankimime sa i përket qarkut të Beratit për shkak edhe të faktit që e ka humbur mandatin me një diferencë të ngushtë Partia Socialiste, të cilës i është shtuar një mandat me vetëm 77 vota, po ashtu edhe në Durrës ka pasur një diferencë të ngushtë për fitimin e një mandati dhe për këtë arsye ajo pretendon për një rihapje të kutive të votimit për të bërë dhe një diferencë nëse ka mundësi për të fituar një mandat apo jo. Por do të jetë Komisioni i Ankimimeve dhe Sanksioneve që do të marrë dhe vendimin për qarqet e tjera se cila do të merren në shqyrtim, por paraprakisht do duhet që të sqarohet e gjithë situata me qarkun e Beratit dhe për të marrë një vendim dhe nëse do të ketë një rinumërim apo ripërsëritje të procesit të votimit, sigurisht të gjithë ky proces do të shtrihet më shumë në kohë dhe ndoshta për një vendim përfundimtar do duhet të presim duke qenë se i gjithë procesi pritet të zgjas për shkak edhe të intensitetit të punës që ka, por edhe mënyrës se si po procedojnë komisionerët e ankimimit dhe sankcioneve pikërisht për këtë qark. Kristiana, të falenderoj për të gjitha informacionet, punë të mbarë, do të kemi të tjera zhvillime në momentin që bëhet e hapur edhe pjesa e plotë e kutive. Ishim pra me gazetarën ton, Kristiana Omeri, pikërisht në Komisionin e Ankimimeve dhe Sanksioneve, aty ku deri në momentin që flasim, janë hapur 6 kuti nga 24 në total që pritet të hapen vetëm për qarkun e Beratit, për gjetur paregjithësi pra kjo me kërkesë të Lëvizjes Socialiste për integrim në një prej kutive, si që theksoj gazetarja jon Kristiana Omeri, ka rezultuar se mungon proces verbali i mbylljes votimit.